Mirë se vini në quizin Sfida 3+. Në këtë lojë, të gjithë fitojnë. Sot do të sfidojnë njëri tjetrin 6 konkurrentë dhe vini nga qytetet të ndryshme me profesione të ndryshme. Ata janë Elsoni nga Korça, student për mjekësi. Besardi, maturant nga Laçi. Urimi nga Kuksi, fotograf. Elona, studion financë dhe vjen nga Mirdita. Gazmiri nga Tirana, menaxher. Iljo, student për fizioterapi nga Durrësi. Mirëpresim drejtuesin e quizit, Ardit Gjebrea. Mirë se ju gjej, ja ku jemi në quizin Sfida 3+, kemi 5 çuna dhe 1 gocë. Më e pusqeshur është Elona, çunat porin të ngrirë, që ka ndodhur? Ke damari qafës, Elson, ke nëjë problem? A jo, se po shikoja që përi e këshu. Thash jo. Besart, në regullje? Në regull. Bukur, Urim? Mirë. Gazmiri? Them se po. Them se po. Elio? Shumë mirë. Shumë mirë. Mirë, atëre në qoftë se jemi gati, do fillojmë nga niveli parë, ku me 3 gabime një lojtar largohet nga loja. Por çdo përgjigje saktë vlen 1000 lekë të reja. Këtu bëuni një ekip i përbashkët, që do të thotë, keni një lloj aleance të pashpallur dhe pse jeni konkurrent, sepse sa më shumë përgjigje që ju të përgjigjeni, të sakta, le të themi, aq më shumë lekë ju merrni, sepse në raundin e parë, të gjitha lekët që do të fitoni janë tuajat. Dhe do të fillojmë menjëherë me nivelin e parë. Elson, si quheshin ndryshe grekët e lashtë? Helen. Sakt. Besart, sa vite ka 1000 vjeçar? 1000. Sakt. Urim, skleroza është sëmundje mendore që shkakton humbjen e? Kujtesës. Sakt. Elona, trinom, quhen shprehjet shkronjore të përbërë nga sa terma? 3. Sakt. Gazmir, sa pole ka një magnet? 2. Sakt. Elio, si quhet ndryshe burri i motrës? Kunati. Sakt. Elson, si quhet elementi kimik me simbolin Mg? Magnezi. Sakt. Besart, sistemi i qeverisjes, ku populli ushtron vullnetin e tij nëpërmjet të zgjedhurve të tij, quhet? Demokraci. Sakt. Urim, çfarë kanë të përbashkët Balzac, Dostojevski dhe Pushkin? Shkrimtar. Sakt. Elona, cili është antonimi i fjalës paqe? Cila është e kundërta e paqes? Lufta, po nuk të erdhi. Dhe po ta bëja, s'po të vinte. Gazmir, mbreti lir, i cili vendos të ndaj fronin mes 3 vajzave të tij, është vepër e cilit dramaturg të njohur anglisht? Shakespeare. Sakt. Elio, Estonia bën pjesë në cilin kontinent? Europë. Sakt. Elson, cila bim që rritet në shkretëtir përthith valët e dëmshme që lëshon celulari? Kaktus. Sakt. Besart, në një prallë të Ezopit, me cilën kafshë të ngadalt bëri gar vrapimi lepuri? Breshka. Sakt. Urim, sanguis është emërtim latin për? Gjaku. Sakt. Elona, nëse ndodhemi në Sao Paulo ose Rio de Janeiro, në cilin shtet jemi? Në cilin shtet jemi? Pse çpate? S'ka që 2 gabime, ke ko akoma. Vazhdoj me Gazmirin. Flamuri Maqedonis kanë ngjyrat e kuqe dhe? Dvert. Sakt. Elio, sipas Biblës, në cilën varku strehuan të gjitha kafshët në kohën e përmbytjes madhe? Varka Noes, ose Sakt. arka. Elson, çfarë mjeti thuaj se përdornin shtrigat për të fluturuar? Bishtat, ato fshesët. Po, por përgjigja e parë ishte gabim. Keni 3 sekonda, shfrytëzojni dhe mos u nxitoni. Sa po humbe 10.000 lekë, do kështë ngrënë një picë me... Besar, cila kategori moshash vizitohet tek një pediatër? 0 dhe 15 vjeç. 1 sekund pak, duhet pyes autorët. Është e sakt? 0. Sakt, okej. Vazhdojmë. Urim, në cilin qytet shqiptar është ndërtuar së fundmi një tunel në një rrugë të rëndësishme? Elbasan. Sakt. Bëugati, Elona, në cilin kontinent ndodhet lumi Colorado?
Në Amerikë? Sakt. Gazmir, cila sëmundje seksualisht e transmetueshme është shumë e përhapur në Afrikë? HIV. Sakt. Elio, aktiviteti cerebral ka në qendër cilin organ? Trurin. Sakt. Elson, cilin president amerikan ka takuar Aurela Gace? Obama. Jo, Bill Clinton. Besard, Katër stinët është kompozim i cilit kompozitor të famshëm? 400. Vivaldi, gabim. Vazhdojmë. Urim, hipofobia është frika nga cila kafsh? Hipopotami? Jo, nëse jemi në një hipodrom, ku jemi? Lojra më duket Me? me makinat vogla? Jemi të kuajt, në mos gaboj. Oke, hipofobia është frika nga kali. Vazhdojmë. Elona, nga cili shtet fqinj me ne është me origjinë Donatella Versace? Italia? Sakt. Gazmir, moneda zyrtare e Brazilit është? Pesos. Elio, cila skuadër e eliminoi Bayernin e Muniut në fazën gjysmë finale? Reali Madridit. Saktë. Elson, Rusia është më e madhe në sipërfaqe krahasuar me cilin planet të vogël në sistemin diellor? Pluton. Sakt. Besard, nga cila sëmundje vuante shumë Hitleri? Skleroza. Jo, nga ulqera. Urim, origjina e fjalës dollar vjen nga cili qytet evropian? Nga Roma. Elona, në cilin shtet të madh aziatik dënohesh me 10 vjet burg në qoftë se konsumon kafshët në zhdukje? Tajland? Cili është shteti madh aziatik? India? Kina. E kishe përgjigjen brenda. Gazmir, sa zemra ka një oktapod? 2. Jo, 3. Elio, në cilin qytet të Britanisë së Madhe u ndërtua anija Titanic? Londër. Jo, në Belfast. Por, për fat të keq, kemi një lojtare me 3 gabime. Shohim një herë lekët e tyre dhe pastaj flasim. Ja ku jemi, Elsoni ka 4.000 lek, Besardi 4.000 lek, Urimi 4.000 lek, Gazmiri 4.000 lek dhe Elio 5.000 lek të reja. Po, do të dija sa lek ka Elona? 3.000 lek. Po mirë, 3.000 lek të reja për Elonën me keqardhjen më të madhe. Po pse ike? Çfarë ndodhi? Ndoshta u trembe pak nga... U trembe pak nga kjo gropa. Po të thash mos ta kishe mendje dhe Rio de Janeiro, sa pyetje lehtë që ishte. E pafalshme. E vërtet, ndonjëherë ka disa emocione këtu që ju që jeni në shtëpi thoni, ma si ka mundësi? Duhet vini këtu, ta provoni, të futeni te këto gropat që edhe lëvizin nga pak, kështu si për t'i trembur lojtarët tanë, dhe pastaj të kuptoni emocionet e vërteta që ndodhin. Mirë, për fat të keq, e vetëmja vaj simpatike që kemi, do t'iki tani. Në rregull? Shumë mirë. Shumë mirë është, vazhdojmë. Do të vjojmë nivelin e dytë. Kemi 5 shura ende në loj. Do të keni 5 kafshë. Një kafshët apo jo, Elson? I një kafshë. Besart, si e? Besoj se po. Po, Urim? Mendoj se po. Mendon se po. Gazmir? Gjithashtu. Gjithashtu dhe Elio? Pëlqejnë shumë. Me shumë qef. Cila është kafsha jote e preferuar, Elio? Me qenë se... Qeni. Qeni. Po të gjithë qeni thonin o burë. Nuk tha njeri miu, gjarpri. Ato si do një. Pse ja bët u? Pse? Miu, nuk ju pëlqen? Jo. Gjarpri. As gjarpri nuk ju pëlqen? Po. Jo. Po ardhuca? Jo. Bret koca? Ju pëlqen bret koca? Po zhaba? Jo. Mirë. Po lepurushi? Lepurushi, ju pëlqen lepurushi, mirë. Shikoj një zonjë aty, një zonjë me syze që i thot lepurushi, thot bashkëshorët e ka afër. Mirë. Atere. Filloj me foton e parë për Elsonin. 2.000 lek të reja çdo përgjigje saktë. Elson, shikojmë çfarë kafshë do të kesh ti në foto. Zebër. Zebër, saktë. Besardi. Elefant. Saktë. Urim.
Gjiraf. Sakt. Gazmiri. Majmun. Sakt. Dhe Elio. Dhel pra. Sakt. Shumë mirë, ju bëj nga një pyetje për secilin kafshë qyra. Fillojmë me Elsonin me zebrën. Ngjyrat e lëkurës së zebrës janë Të zezë dhe të bardhë. sakt. Besard. Cili organ është më shumë i dallueshëm tek elefanti? Noçka. Sakt. Po pse u mendove? Pse u mendove? Po jo thash mos. Kod, kështu. Ah, Ti jemi sigur. qartë, po si thon noçka apo feçka? Të dyja. Kë përdorim më shumë ne? Ju pëlqen noçka, a? Vazhdojmë. Urim, cila pjesë e trupit e karakterizon gjirafën? Qapa. Sakt. Gazmir, në cilin kopësht në Tiranë do të gjenim majmun në qoftë se do të shkojmë për ta vizituar? Në kopshin? Zoologjik. Sakt. Elio, çfarë nuk kapte do të dhel pra në një prallë të Ezopit? Rusht. Sakt. Elson, jemi tek zebra përsëri. Cilës kafshë shtëpiake i ngjason më shumë zebra? Gomarit, kalit. Jo, është kali. Unë nxitove me gomarin. Besard, elefanti peshon sa gjuha e cilës gjitar të madh ujor? Balenës. Sakt. Urim, në çklim jetojnë gjirafat? Të ngrohtë në Afrikë. Sakt. Gazmir, cili personazh filmash vizatimor u rrit nga majmuni? Mowgli. Kush? Si e the se nuk e dëgjova? Mowgli. Është Tarzani. Tarzan. Gabim. Elio, çfarë epiteti përdoret për t'u referuar dikujt që është si dhelpër? Dinak. Sakt. Kaloj në sfidë Elsoni dhe Gazmiri. Elson, çfarë hanë më së shumti zebrat? Barë. Sakt. Pyetja e tretë për ty. Gazmir, disa majmun jetojnë në tokë. Shumica e tyre jetojnë në Xhungël. Sakt. Elson, në cilin kontinent jetojnë zebrat? Në Afrikë. Sakt. Gazmir, cili shtet renditet i pari për shumëllojshmërinë e majmunëve? Afrika. Jo, Brazili. Kemi një të larguar tashmë. Në sfidën e mbijetesës mbjetoi Elsoni. Elsoni, je i lumtur që shpëtove? Shumë. Ishe pak sa, le të themi pak sa protestues kur thashun për kalin. Ose në gjajna të njësoja. Si? Në gjajna dhe si gomarë. Gjane dhe si gomar. Gomari me kalin, sorry, po. Atëre kalit le t'i thonë gomar, kështu si që. Ose gomarit t'i hypin si kal. Janë shumë të ndryshme, apo ja? Mirë. Atëre shpëton Gazmiri dhe ikën Elsoni. Është e kundërta. Elsoni pati një reagim, doja pak ta çliroj nga emocionet, për fat të keq na ikën Gazmiri. Vazhdojmë! Nga ka ikur Gazmiri, por kemi 4 lojtarë. Ata kanë lek dhe t'i shikojmë me njerë sa lek kanë ata. Mirë, atere, Elsoni ka 8.000 lek, Besardi 10.000 lek, Urimi 10.000 lek dhe Elio ka 11.000 lek. Mirë, quram, njëri nga ju tani do të marri 10.000 lek të reja. Nuk do t'i kjas një, e dini këtë nivel, apo jo? Ky është niveli bonus që themi ne. Dëgjoni një histori, identifikoni personazhin cili është, ju japim 7 opsione dhe kush gjen saktin merr 10.000 lekë të reja. Dëgjoni histori. Ai ka qenë dhe mbetet legjendë e simboli miliona komunistëve në të gjithë botën. Njihet si njeriu më revolucionar dhe më rebel i të gjitha kohrave. U lind më 14 qershor të vitit 1928 në Rosario të Argjentinës dhe më pas u shpërngul në kryeqytet për të kryer universitetin. Me të mbaruar studimet, filloi të interesoj për politikën dhe përqafoi idealet komuniste. Aktiviteti i tij revolucionar nuk rreshti kurrë.
derisa në 9 tetor të vitit 1967, ai Për cilin bëhet fjalë? Che Guevara. Che Guevara, bravo. Atëhere, më jep një opsionin e saktë. Aktiviteti i tij revolucionar nuk rreshti kur derisa në 9 tetor të vitit 1967, ai u tërhoq dhe u angazhua me çështjet e shtetit. 2. U kap rob dhe u vra nga amerikanët. 3. Krijoi Partinë e Bashkuar Socialiste Kubane. 4. U bë qytetar kuban. 5. Niset për udhëtim në Afrikë. 6. U martua me Hilda Gadea dhe 7. Mori pjesë në konferencën e shteteve amerikane. Elson, sipas teje, cili është opsioni dur? Unë shkoj me alternativën 4. Cili? U bë qytetar kuban. U bë qytetar kuban. Çfarë mendon Besardi? Unë mendoj që është Treshi, krijoi Partinë e Bashkuar Socialiste Kubane. Urimi mendon? Mori pjesë në konferencën e shtetet amerikane. Konferencën e shteteve amerikane. Ndërsa Elio thot? Mendoj se është Treshi, krijoi Partinë e Bashkuar Socialiste Kubane. Pa ta dëgjojmë pak përgjigjen e saktë. në 9 tetor të vitit 1967, ai u kap rob dhe u vra nga amerikanët. Jo. Asnjë nga ju nuk e gjeti. U bën qytetar kuban. Urdhro? Nice. U bë qytetar kuban, the ti. Ti u gëzove, pa ai u vra. Se përgjigje e saktë është u kap rob dhe u vra nga amerikanët. Nuk ishte përgjigja jote. Mu duk sikur u gëzove, e kuptove gabim? Urim? Po, jo. Pra asnjëri nga ju nuk e ka gjetur dhe unë do t'ju bëj nga një pyetje secilit për Che Guevarën dhe ju do të përgjigjeni. Në rregull, të shohim kush do të mbijetojë nga ju, do të fitojë 10.000 lekë të reja. Elson, bëu gati. Filloj. Në cilin shtet kreu më së shumti veprimtarinë revolucioniste Che Guevara? Në Kub. Sakt. Besard. Me cilin lider kuban udhëhoqi revolucionin Che Guevara? Fidel Castro. Sakt. Urim. Cili ish futbollist argentinas ka në krah tatuazhin e Che Guevarës? Maradona. Sakt. Elio. Cila lojë e konsideruar dhe si gjimnastika e mendjes është e preferuara e Che Guevarës? Shahu. Sakt. Elson. Në cilin qytet të madh Argentinas kreu Universitetin Che Guevara? Buenos Aires. Sakt. Besard. Cila agjensi e inteligjencës amerikane urdhroi vrasjen e tij? CIA. Sakt. Urim. Che Guevara ka lindur në Rosario, në qytetin e lindjes të cilit futbollist argentinas që luan për Barcelonën? Lionel Messi. Sakt. Elio. Si është emri i plotit Che Guevarës? Ernest Che Guevara. Sakt. Elson. Në cilin qytet të madh meksikan u takua Che Guevara me Fidel Castron? Meksiko. Sakt. Besard. Cili është pseudonimi i Che Guevarës? Nuk e di. Che. Thjesht Che. Urim. Në cilën organizat botërore që ndodhet në New York mori pjesë në disa konferenca Che Guevara? New York, Kombet e Bashkuara. Po. Sakt. Elio. Che Guevara mbështeti idealet komuniste të cilit filozof gjerman? Schuster. Jo, Karl Marx. Qëndrojnë në sfidë Elsoni dhe Urimi. Elson. Che Guevara nuk i ndaj kur cilës pajisje që përdorte për të tymosur duhan? Pura. Jo, lullës. Mos u nxito. Urim. Cila revistë prestigjioze amerikane e ka renditur atë në 100 personat më me influencë në botë, revista? People. Jo, Times. Elson, sa herë është martuar Che Guevara? 1. Jo, 2. Urim, për çfarë studioi dhe u diplomua Che Guevara? Mjeksi. Sakt, Urim, sakt. Dhe Urimi t'i shtojnë dhe 10.000 lekë të reja të tjera i shikojmë. 20.000 lekë të reja. Atëhere, unë do të shikonim një qik parate lojtarve, sepse niveli që do të vimë pas është shumë i rëndësishëm për nivelin e parave, se sa kanë ata kush ka më shumë, a i do të zgjedhi pari për cilën fush do të përgjigjet. Shojmë pak lekët e tyre. Ja ku jemi. Elsoni ka 8.000 lekë, Besardi 10.000 lekë, Urimi ka 20.000 lekë dhe Elio 11.000 lekë. Pra, i pari do të përgjigjet Urimi, pastaj Elio, pastaj Besardi dhe në fund Elsoni. Ne do të kalojmë në një hapësirë të shpejtë publicitare dhe do të rikthehemi me njerë këtu.
Ja ku jemi me 4 lojtarët tanë, ata kanë lek të cilat i përsërisim dhe njëherë, i shikojmë, i rikujtojmë, janë më shumë nga të gjithë ka Urimi, i cili ka 20.000 lek, i dyti Elio me 11.000 lek, i treti Besardi me 10.000 lek dhe Elsoni me 8.000 lek. Mirë, unë do t'ju jap 4 fusha, Urim do të zgjedhësh i pari, bëhet fjalë për Bill Clinton, atraksione turistike, atmosferë krishtlindjesh, apo Angela Merkel? Çfarë do të zgjedhësh? Clinton, këmër. Clintonin. Okej. Elio, atraksione turistike, atmosferë krishtlindjesh apo Angela Merkel? Atmosferë krishtlindjesh. Dakord. Besardi çfarë zgjedh? Angela Merkel. Angela Merkel. Dhe Elsoni ti mbeten atraksione turistike. Mirë, 3.000 lek të reja, tash më rritet niveli lekve. 3.000 lek të reja për çdo përgjigje të saktë, imagjinoni sa mirë dhe sa shumë janë lekët. Je gati Urim? Po. Bukur. Filloj me Clintonin, atë zgjodha apo jo? Po. Po. Cili shtet në Ballkan u ndihmua nga Bill Clinton për luftën me Serbinë në Kosova. vitin 99? Kosova. Sakt. Si quhet ish zonja e parë njëkohësisht dhe bashkëshorte e Bill Hillary. Clinton? Sakt. Cila luftë shumë e njohur mes SBA dhe Rusisë përfundoi sapo Clintoni u bë president? Lufta e ftohtë. Sakt. Në cilin universitet në Angli ka kryer studimet Bill Clinton? Cambridge. Jo, në Oxford. Bill Clinton pasohet nga cili president? Barack Obama. Jo, George Bush. Kujdes, sepse nga ty varen edhe përgjigjet e lojtarëve të tjerë. Jep ju mundësi shokëve që të fitojnë para. Ti përcakton nivelin, në moment që mbush gabimin e tretë, unë stopoj dhe po aq pyetje do t'i bëj dhe lojtarëve të tjerë. Pyetja tjetër, e 6. Me cilën gazetare pati një marrëdhënie të fshehtë Clinton? Monica Lewinsky. Sakt. E cila u bë dhe shumë e gjallë kohëve të fundit, nuk e di se çfarë po kërkon akoma. Okej. Sa mandate ka qenë president Bill Clinton? 2. Sakt. Në ditën e fundit të tij si president, ai mbajti një fjalim ku kërkoi sa herë të falur popullit amerikan? 3 herë. 140 herë. Jemi në nivelin e 8 pyetjeve. Do t'i bëj 8 pyetje Elios dhe fillojmë me një herë. Ku jemi Elio? Tek atmosferë krishtlindjes. Atmosferë krishtlindjesh. Fillojmë. I kemi qef krishtlindjet? Më qef kemi verën? Apo jo? Cili personazh shumë i dashur për fëmijët thuhet se sjell dhuratat për krishtlindje? Baba Gjysh. Sakt. Ngjyra simbolike e krishtlindjeve që simbolizon dhe gjakun e Krishtit është? E kuqja. Sakt. Në cilin shtet shumë të zhvilluar, krishtlindjet u zyrtarizuan si fest në korrik të vitit 1890? Në SBA. Sakt. Në një film, si quhej personi që vodhi krishtlindjet? Kërinçi. Sakt. Në cilin oqean ndodhet një ishull me emrin Krishtlindje? Paqësor. Sakt. Katedralja e cilit qytet në Shqipëri mban emrin Ringjallja e Krishtit? Shkodrës. Jo, në Korçë. Në cilin shtet amerikano-latin ndodhet statuja e Krishtit që është dhe një nga 7 mrekullitë e botës? Në Brazil. Sakt. Kënga më popullore e krishtlindjeve është? I wish you a Merry Christmas. Thank you. Po, Elio, bravo! Elio shpëton. Do të kalojmë tek Besardi, i cili ka zgjedhur Angela Merkel. Të pëlqen Angela Merkel? Po, Sa? Nga 1 deri në 100. 99. E pse? Po askush nuk është perfekt, edhe pse ajo shumë e mirë. Ti e një nga afër atë? Po. A e një? Bravo. Mirë, kur të takosh herën tjetër, thuj në fjalë të mirë për dilën shqiptare, ta shohin? Në rregull, ta kem parasysh. Do ta kesh parasysh. Filloj. Si ishte në shtrat Angela Merkel me ty? Jo, bëj shaka. Në cilin shtet evropian qeveris aktualisht Merkel? Gjermani. Sakt. Me cilin ish kryeministër shqiptar ka patur shumë takime politike Merkel? Sali Berishën. Sakt. Në cilin shtet alpin Merkel i psoi një aksident duke bërë ski në janar të këtij viti? Zvicër. Sakt. Me cilin president rus ka patur shumë replika për çështjen e Greqisë? Putin. Sakt.
Në cilin qytet gjerman ka lindur Merkel, emri së cilës ngjason me një ushqim fast foodi? Hamburg. Sakt. Cili president amerikan e dekoroi Merkelin me një medalje në vitin 2011? Obama. Sakt. Cili futbollist që luan për Bayern München i doli pa dashje nudo Merkelit në dhomat e zhveshjes pasi ajo shkoi për t'i përgëzuar lojtarët për fitoren? Dante. Jo, Schweinsteiger. Nuk e di as unë, imagjinoni si mund t'jetë ndjer ai. Çfarë ka bërë Merkelin ato momente, dini ju? Kur e pa, çfarë bëri Besar? Do të ketë seshur. Do ketë qeshur, vetëm kaq? Jo, bëri një gjë tjetër. Çfarë i bëri? Se di, nuk isha aty. Nuk isha aty ti? Jo. Asur nuk isha dhe nuk e di. Cila reviste e famshme amerikane e renditi Merkel si gruan më të pushtetshme në planet për vitin 2012? Times. Jo, Forbes. Sidoqoftë shpëton sepse ke bërë vetëm 2 gabime, ndërkohë Elsoni. Elson, jemi në atraksione turistike. Jemi gati? Gati. Në cilin qytet shqiptar ndodhet parku kombëtar i Llogaras? Në Vlorë. Sakt. Si quhet ndryshe Bregdeti Jugor në Shqipëri? Jonjan. Jo. Quhet Rivier. Vazhdojmë. Empire State Building, Central Park dhe Statuja e Lirisë janë atraksione turistike në cilin qytet të madh amerikan? New York. Sakt. Si quhet organizata botërore që përveç të tjerave kujdeset dhe për atraksionet me vlera turistike? UNESCO. Sakt. Në cilin kontinent ndodhet ujvara Ëngjëll, e cila është e lartë 979 metra? Në cilin kontinent? Amerikën e Jugut. Sakt. Ksamili i përket cilit rreth administrativ në Shqipëri? Sarand. Sakt. Walt Disney është themelues i cilit park të famshëm lojrash shumë të dashur për fëmijët? Disneyland. Sakt. Muzeu e cilës vajzë hebreje shumë e njohur për ditarin e saj është shumë i vizituar në Amsterdam? Ana Frankut. Sakt, Elson. Urim. Edhe ti zgjodhe i pari. Çfarë ndodhi me ty, Urim? Se di. Aha. Për cilën pyetje bëhesh më shumë pishman? Që do të mbes në mendje? Për Bushin. Për Bushin. Kurse për Oxford pasardhësin. kështu nuk e disha. Nuk e di për Oxfordin. Ja. Ndërsa për George W. Bush, unë nxitove pak me Obamën, të shpëtoj Bushi dhe nuk janë pak, po janë 8 vjet që qeverisi Bushi. Absolutisht, thjesht në nxitova kaq. Gjyna. Mirë, atëre, por edhe presidentët amerikanë, kur largohen nga pushteti, ikin me dinjitet, siç do të biesh ti tani në gro. Na i gjuajti kameramanin dhe kuriku, ne vazhdojmë. Ja ku jemi dhe ne kemi 3 gjysmë finalistat, ta janë Elsoni, Besardi dhe Elio. Ja ku janë 3 çunatanë me gjithë të energjitë të cilët me njëherë do t'ju shojmë se sa lek kanë ata. Elsoni ka 29.000 lek, Besardi 28 dhe Elio 32.000 lek. Bëuni gati çuna sepse do t'ju bëj pyetjen e përbashkët, 5.000 lek të reja çdo përgjigje sakt. Jemi gati, Elson? Fillojmë. Elson, cila është monedha zyrtare e Bashkimit Evropian? Euro. Besard, cila është monedha zyrtare, Besard, e Bashkimit Evropian? Euro. Sakt. Elio, cila është monedha zyrtare e Bashkimit Evropian? Euro. Përgjigjet tuaja janë Elsoni sakt, Besardi sakt, Elio sakt. Do të vjoj me pyetjen tjetër, Besardi, në momentin që të mbaron muzika, mund të më shikosh në sy që të bëj pyetjen. Okej? Filloj muzika. Elson, pilulat kontraceptive për të kontrolluar shtatzanin e pa dëshiruar funksionojnë tek cila kafshë që është e ngjashme dhe me ADN-n e njeriut? Te majmuni? Besard, pilulat kontraceptive për të kontrolluar shtatzanin e pa dëshiruar funksionojnë edhe tek cila kafshë që është e ngjashme nga ADN-ja me njeriun? Majmuni?
Elio, pilulat kontraceptive për të përballuar, për të kontrolluar shtatzanin e pa dëshiruar, funksionojnë tek cila kafshë që është e ngjashme nga DNA me njeriun? Majmuni. Përgjigjet tuaja janë Elsoni sakt, Besardi sakt, Elio sakt! Vijojmë me pyetjen tjetër, muzikë dhe bëhet gati Elsoni. Elson, cila skuadër futbolli italiane u shpall kampione në Serie A? Juventus. Besard, cila skuadër futbolli italiane u shpall kampione në Serie A? Juventus. Elio, cila skuadër futbolli italiane u shpall kampione në Serie A? Juventus. Dhe përgjigjet tuaja janë Elsoni sakt, Besardi sakt, Elio. Sakt edhe Elio, sakt. Vazhdojmë, kemi akoma pyetje për të bërë, pyetje tjetër për Elsonin. Elson, shkrirja e çokoladës në xhepin e një djali çoi në shpiken aksidentale të cilit mjet që përdorim ne për të ngrohur ushqimet? Zjarrit. Mjet. Besard, shkrirja e çokoladës në xhepin e një djali çoi në shpiken aksidentale të cilit mjet që ne përdorim për të ngrohur ushqimet? Mikrovalën. Elio, shkrirja e çokoladës në xhepin e një djali çoi në shpiken aksidentale të cilit mjet që ne përdorim për të ngrohur ushqimet? Mikrovala. Përgjigjet tuaja janë Elsoni gabim, Besardi sakt, Elio sakt dhe Elio sakt. Elson, çfarë ndodhi me ty? S'po më vinte. Nuk të erdhi mikrovala? Sa gjuna. Mirë, dhe aty poshtë ku do biesh ngrotësh, konsideroj një mikroval, dhe kur të dalësh, të hanë gocat shoqet e tua. Okej. Ishte dhe okej, sa shpejt që odhët. Dhe ja ku jemi me dy kampionët tanë të cilët janë Besardi dhe Elio. Ata kanë disa lek të cilat do t'i shojmë me njëherë, sepse njerit për tyre do t'i shojnë 20.000 lek të reja. Dhe Besardi ka 28.000 lek dhe Elio 52.000 lek. Mirë, afër jeni me njëri tjetrin. Tani nga gjithë eksperienca që po reflektoj e kujtës sfida 3+, në 99% të rasteve të gjithë fituesit që kanë ikur nga ky kujtës kanë marrë mbi 700.000-800.000 lek, le të themi. Duke në qoftë do shtojmë dhe ata që kanë bërë dhe super sfidën, kanë marrë dhe 2 fishën e parave. Por minimalisht i kanë marrë këto para. Një përqindje shumë e vogël janë ata të cilët ju janë përgjysmuar lekët, të cilët kanë provuar super sfidën dhe nuk ju ka dalë. Atëhere, çuna, keni 30 foto në dispozicion, do të fillojmë me Besardin parin. Sa më shumë foto të gjen ata, aq më të privilegjuar janë për të marrë 20.000 lekë të re dhe për të shpallur kampion. 30 foto për Besardin, Besard përqendro. Nëse atë do t'i shikosh në monitor dhe nëse një foto ty do të vi më pas, mund të thuash dhe ne e llogarisim si përgjigje të saktë. Dakord? Filloj. John Lennon. Qielli. Notar. Deputat. Lule. Gazet, Corriere della Sera, Diamant, Ushtar, PlayStation 4, Sapun, Pjepër, Shkrimtar, Ylldeti, Gjerdan Shaqiri, Kanada, Flamuri Kanadas, Peshkatar, Grabocka, Teleferik, Kloze, Biskota, Arnold Schwarzenegger,
Qen, këllysh të vizë. Valigje, bateri, Instagram, Pocahontas, Emi, Jastek. Stetoskopin e bëre teleferik, më duket. Ishte duket dhe teleferik, jo. Mirë. Goxha ke gabuar. Pse të shotë mërzitur, Besar? Ka emocionet më shumë se. Disa shumicën për tyre që gabove i dija. I dije. Elton John ishte i pari, këngëtari, që nuk e gjete. Pastaj... Elton John ishte? Ishte Elton John, po. I dytë ishte presidenti Al-Assad, Bashar Al-Assad. Pastaj ai ushtari ishte Duçja Mussolini. Ndërkohë, nuk ishte Vera Grabocka, por Margarita Xhepa. Avatar filmi, Stetoskop dhe Natalie Portman, që nuk i gjete. Atëre ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gabime. Elio, mendon që do e dalësh? Shpresoj që po. Filloj me njerë me ty. Ricky Martin, Perëndim, Karate, Presidenti i Egjiptit, Zambak, Gazeta La Monde, Perla, ose Roza, Hitleri, iPad ose parfume femrash, Shalqi, Ismail Kadare, Kandil Deti, futbollisti flamuri anglis, si Bratanis Madhe, Gjahtar, USB, Mesut Ozil, Salat, Sylvester Stallone, Mace e Bardh, anije transoceanike, bateri, logoja WhatsAppit, Zorro, mikroskop, Bambi, Dreri, Gabriele Garko, Dyshek, Vetëm 4 gabime. Matteo Renzi, kryeministri italian. Ato zambakët ishin tulipan. Ervin Skela, futbollistin e famshëm, mikun tim të dashur që pim birra Stella. Dhe Roza Anagnosin, aktoren. Mirë. Sidoqoftë, ti e kampioni, do gëzojmë pak më pas. Do të rishtojmë me Besardin, i cili do të fluturoj poshtë. E di çfarë të pret poshtë? Dyshek. Dyshek? Po në dyshek, qarë ka tjetër? Dyshek? Angela Merkel. Ajde, miru pafshim! Auf Wiedersehen! Ja, volt. Vazhdojmë! Dhe kampioni ynë është Elio! Elio! E Megin! Ja ku vjen Megi, e cila do të na sjellë Alorën. Faleminderit, më mjafton një. Alora, ja ku është Alora. Për të gjithë ata të cilët kanë nevojë të mos kenë stres, të qetësohen nga nervat, në darkë të flënë rehat, të mos kenë varësi nga qetësuesit e pafund që marrin, Alora është me produkte bimore dhe jo bën shumë mirë. Ne ja u rekomandojmë, se ju e dini që unë kujdesem realisht për shëndetin tuaj, dhe si kujdesem për gjithë shka, shëndetim mbi të gjitha. Ndaj, mos krijoni varësi nga ilaçet të cilat pastaj nuk ju lëshojnë më për t'u qetësuar, Alorën mund ta merrni sa herë të doni dhe në momentin që nuk keni nevojë, nuk keni pse ta merrni më. Kjo është magjia çuditëbërëse e Alorës, e cila i jep Elios. Sa lek? 720.
Ja pritishojmë. Mos gabon. Bravo, 720.000, pra 72.000 lek. Elio. Dëshiron ti 2 fishosh? Do riskosh apo jo? Jo, nuk do preferoj të rrezikoj. Po pse? Po, duke qenë sa arrita deri këtu, mendoj që ta lëm e kaq. 1.420.000 lek nuk janë pak. Jo, nuk janë pak, po edhe gjysma nuk është se janë shumë. Mirë, eja këtu Elio. Ja ku vjen Elio, kampioni ynë, vjen këtu. Mirë, ne do të shkojmë në një tjetër studio për të vjuar programin ton. Ti shoh pak dhëmbën? Edhe një? Mund t'i zbardhësh pak të Dentalux, po mesazh do ta jap tani. Nisu, çojeni urgjent ke Dentalux, i forca, shko merr lekët dhe shko te Dentalux.